folë para disa ditëve. Se na, Po dhe mu ma voni, bre. Si më tha, si më si tha, dukat me ty. Tash e do vidita, tash po jo loj, tha, jo, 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 tha, po du me pasa diçka. Po kjo do me thënë që e din ku je. She knows. Don't worry. Unë kom fol me ta, Alen tha që çka të dënë. Alen tha, për mu tha e synoj qëto, qëto, për qëto arsye, Alen që i të inshallah, është sa ma gatë, vlla. Se në fund ditës, prime-in e kalum, ka hitë mu shumë e puth. Tesen, sa mirë ka folë për neve, pasha Zotin. No, no, veç- no, no, për njëve. Për A do Tonin. përgjithësi, po, edhe ditë. Me rastin e çikës tonit. Bro, it's time i jap gojë, so vlla, se seriozisht, Alen. Ka edhe shkreta, bre, shkreta, hajde, shkreta. Bro, edhe me shkretu, it's always an extra. Po du me ditë sonte që po bëhet. Se di, pjesë tona besoj të debateve. Po, mund diskutohet edhe një herë pjesa juve. Okay, we can say like things are No, jo, bro, që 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 nëse na po folim tash te. Na, qysh na ka lind natyrshëm raporti, edhe nëse nuk rrim me njëri tjetrin, për Po na shembull. kena thonë 100 herë që nuk mundet me kanë një njëjtë si në fillim gjithmonë. Normal, vlla, se as, That's it. as disponimi, as kurrgjë nuk Po është po një. that's it, o do të s'do të më zgjatë. Jo, do më thonë, Kjo është. shumë thjesht bre, për unë për qysh e shone, për shembull, se, okej, na e kena tash në distancë, apo din, po ajo nuk është distancë që e u bu me tendencë se hajt po larguam. Shumë natyrshëm, o vlla. Kështu që po, nëse e shihni si utopia, edhe na mundem me qujt, po jo diçka të madhe, thjesht Po, bro, nuk është raporti ndoshta qysh u kon si si në fillim, si. Tek e fundit na bro, nuk mundem me nej 3 muaj 24 orë. Unë e di. Bashk, apo din. A kupton? Se aty realisht njerëz kanë drejtë me mendu që jena Një Çka diçka të dy? më shumë, apo din. Apo kupton? Po. Edhe po, për shembull, që e fjalë që ja ki thonë. Po, na, që kjo o konë që na ka lidh. Ata kanë edhe pjesa. Ha? Qysh? Fjala. Po. Që atë para me ndo, tash ti me sqaru. E, a je prek ti për e fjalën? A, zati ma. Peshe, për qëta po të të Gabimi është i joni, sepse ty po këtë sene nuk i sqarojmë tash. Buse na tham, hajtë të bëjmë nxehmë. Po. It started me Po, like. mo kur po vjen momenti, mëse ne na po dalim si hipokrita, po se ti këni, po. Po, se, po do të më bëj sinqert, a nuk do më sinqert, po do më drama. Even drama happens, ti do të na më majt pak. Bro, as long as we know how things are, edhe we continue our friendship outside. Kjo është e rëndësishme. Bro, që, po të kallëzoj shumë sinqerisht, për shoqëni outside, kur se din. Jo. A ti pse, ndoshta me personin që çtu s'ki mujt dy fjalë mi ndru, E mos ani bashkë. jashtë e ka ndoshta botën komplet tjetër, ju Po që bashkoheni. vibe. Këtu, për shembull, Edi shumë shpesh e përmend apo den. Këtu, Ama Edi bro ka pas një sekond, se Edi ka pas një eksperiencë 11 ditore. Po, pe di, pe di. As nuk e kanë fillu Po bashkë. pe di, pe di, a e të kuptu. As se Po veç e mora si shembull, për shembull, qysh e nis kë. Apo den, se Edi Po këna ka thonë mujin e parë 100 herë, Edi bro. mu që ato këshilla më jep në raport që, do me thonë Edi e sheh veten te unë. Po që mos më zhgënjye. Op, Edi do me thonë e sheh veten te unë, sa e po vëta ti që më tha, unë tha ty tha nuk të shoh tha ndryshe, tha ti tha nuk je ndryshe, tha pi Lond, që shpo thot Londi, pi Londit jashtë, ki tha shumë pak dallim. E bro, if you think it, unë që shtë kom thonë, me shumë njerëz, për shembull për familjen që ky lëndrim nuk është new. Je, po. Amo, prap se prap, që po thuti shoqënia metet. Jo, jashtë, metet e thua, krijohet e vazhdohet jashtë. Bravo. That's it. Po, Ma bro, ai e ka qitë pozitë, a di pse ai ka krahasu pozitën Atë shumë mirë e the, ti ai një ditë u kon këtë. Po, një më Edhe u kon e fori, tu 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 ama tu shpejt. edhe sepse si karakterat e janë kanë ndryshe, tash bro. Unë që jam pak ma serioz, si që është ai, ka njëna unë, pak ma serioz, pak ma i ftohtë, si njeri vet. Po. Apo kupton? O bro, po ne nuk të shoh të ftohtë. Tash nëse do me. No, jo, të ftohtë. No, po Qysh den. e tha Edit krejt, jo sa ja kem shumë më i ftohtë. Po, apo den. Unë jam qasi Ama prapë personi. se prapë ti je pak ma shumë. Yes, po bro, unë e kom pi natyre, sa e të kuptu. Po, pra? Se unë, për shembull, tek, ai, atë nuk e maj, a den, për shembull, tek në tjerën, janë just motrës, si ma, nuk e maj, a den, when I feel it, I just budallaq, a den, edhe pak fëmijaqki, Po, style, në po. aspektin e stilit, thjesht tripa. E për shembull, shumica që ta e marrin, shfrytëzime kështu, apo den, po shfrytëzime çfarë. Ti, ku, Qysh, s'ki qysh e spjegon, pse shfrytëzim? Për çka më ka shfrytëzu? Jo, sepse Klodi u rrit me një mentalitet italian. E, unë e kam rejt me shqiptar në Zvicër. Po, e të na E Klodi këtu është i është, e meqëm, e këtu ka është pa një që farë Londrini. presioni. Klodi është i meqëm, nuk ka humor. Jo, humori italian është ndryshe prej Brut, humorit po që tash shqiptar. nashta ti ki mujt, E që- Londrimi, po në qëre tash ti nashta ti ki mujt edhe me pa atë sen. Që pelojmë, pelojmë. Ki mujt edhe me pa atë sen, po edhe nëse e kishe pa, nëse unë s'ta kisha e punësin, nëse ti s'e kishe, bro, s'kish mujt me lind ky sen. Po për shumë se ne kanë lind na ty ne të baj kare vetë, se ti realisht ditën e dytë, tretë, bro, you don't know. Bro, na veç pak, anybody. unë edhe masi ti, bro, unë e një vetën, unë nuk jam grejt, jam gjithkuj. A i të kuptu. O, shumë e ke ngre fort. Lebe tash mos ja Pa lebre, se vallaj, unë nuk di, unë mu ndoket që veç ta ku ma majt, a din. Po, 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 Po nejse. po, kë, po. Nejse, edhe, bro, do me thonë, në veç fakti që ti kom ngrit flok, i bjen që na, na, edhe që aty u konë raporti. Bo, na A i të prej kuptu. ditës. Po në zhgënjim kom pasën plan. Për mu zhgënjimi edhe ti ka më shpine u konë në prime. Në që ato momente që shi mija, nëse tash, e na, as të kem shumë, ka që kam po. Se kë, pa qa ka, Unë e kam qa thonë, u ka bëhet, o po, bro. unë e thash që se kam Qa u shok ka as kur bëhet, gjanë. Edhe unë atë tash prita, edhe masi u krya, edhe në që the, si jena në transmitim, ulu bre, ulu bre. Bro, I was like, hajde tash vjen, a din edhe, it's okay bro, hug, edhe unë e prita. Kur ma ki bo, sasa që e përmeni, e që e të ka lyp me për qaf, edhe kushtrimit, a më Pasha, bro, të kam bo be atë pjesë që më ke Okej. lyp për qafim, I swear, se kur s'ta kisha Bro, dhe refuzu. kur s'ma kja për qaf një tash. Unë erdha me ta Oh, zgjat te- dorën, bro. Te ko thash puna. A erdha unë me ta zgjat Jo, dorën? tha mu mu, të më këshyrë dhe mami e mami. ah. Mas, nesre. Ne, ne. Mos, mos ka bë me mu tut. Veç mos pret mu me dorë. Edhe një dy nesër. Veç mos pret. Tanat. Qysh je? Po se atë, Veç mos nga bë. se ato realisht mendoj që jashtë, still, se nuk është, a diçka është puna. When you do something like this, e ja ban kur e ke përballë, that's one thing, ama në momentin që tjetri nuk e di. Po dhe Ladi tha njëherë, tha, do këta kështu, tha, po të na tha. Po kuptu. Jo, jo, mos e një allone të pa klipin e pa të kuptu. Bro, ti të në qatë qilë sa që në dhomë prefime të të bëj hajgare, bro, para me ndo sa seriozisht e ku marrë në atë pjesë. Na dhe qa kishim, bo. Ama bro, në atë, aty, aty dy, tre ditë, you're still understanding the other person. Pasha zote, bro, nuk e keni 100% qartë. Bro, qysh- nuk e keni 100% pra, po. Bro, a di qysh kam menu? Veç pak. I thought, like, okay. Never doubt your instinct. Po. A din, edhe pse se kit kjartë, ti qatë send vjen Okay, në tërshëm se e din që për Okay, shembull. bro, po unë e pej mrapa, I can't know. O, pe se di, unë e pe moj di. men edhe, bro, e kam kthy fytyrën, Benita qysh këshyri, që ishte kështu. Bro, dhe u kon dy ditë pa gjëm, që të jena Po, kon pa po gjëm. dhe njerëzit e kanë marrë seri, ata që i kisha ato që këshyrshin. Njerëzit e kanë marrë burë seriozisht se na, do me thonë, E unë edhe qysh u çova nga më thash, okay, këtu po ja fillojmë eger, a din fillojmë, qështu më duket. na na, unë, Se ti unë kur u çova, prapë se prapë you were in the role. Po, po, unë të na A kishë, kupto- ula, din pak të na qka, din. Po pra se ti fillim kështu, pastaj ajo? A do ti? Hajde. A o që shka fillu për me ditë tretë që ashtu. Po dhe të na, na, Ama shpjegimi i torit. Analiza e ti që na je këta bashkë. ti tha, jeni tha shumë keq. Ta, të bro. Na e keni tha, e keni Ko, kështu tha keq, si... atë të njëjtën natë kam mbaru. Obligim moral, një Po, parë mirë dhe au. kemi thonë që me majt tash Klodin afër se... Po, në Big e ki Ponino. pa, Jeni, jeni ti shumë keq, a din kështu. E bele ajo vetëm çka ka ndihmu edhe në aspektin e hajkareve dhe gjithçka. Masanej. Mm, Ty... Këtë nona, tha. Bro, tha pse ti në ta i kita po. No, nona, tha. Në e më të thonë, ty s'në. Ti këtë ma bu, a din. Po, bro, to, a di qa puna? Sot. Ta, a që nuk e di që shumë, I don't wanna talk. If you have it like funny, but also you know to talk, bro, but you die. Apo din, se të ka thotë në se kon, No. se në pasim prime, bro, e ko, Ai çdo prime. Bro, prime që qysh e kemi përjetuar në këtë, ai gati. e prejsh, e prejsh, bro. Kur gja unë s'di pse në kohë. E të na edhe i dhim, për shumë, a din. Ama, bro, they. Klodi, Londrim, të lutem kontrolloje mikrofonin. Që e bëjmë? Bro, I love them. Për gjithë që për tash i na bo buzë për mundësinë për krejt. Bro, edhe ato dyshime që kena pas në ty, na lëmë kështu që që po bëhet e kështu. Që s'ka ka ndodhur për një arsye. Po bro. Myself before everyone and everything. Bro, jam nuk e di pse bro, se 25 vjet i kam. Bro, ku mujt me marrë të forcën shumë here. Edhe I always wanted to do. A din kom, gjithmonë e kom pas ato që mund është me arrit edhe pa skandale, mund është me arrit edhe pa, you just have to work, a din. E di që industri jam and everything, bro, po, të sene që I can't, come on, bro. Seni ma easy me dal, po, it's fake. How you do it? It's fake, o vlla. It's fake. Come on, nuk e, no, unë po të them. Edhe when you do it real, Edhe bro. shpresoj që nuk kam e pas presion të qaj pjesa. No. Për mi qaj sen kam e... No. When you do Po, ku jena ta ku? Në fillim e kam, you look like G. Të në tha, what's happening now? You look so straight. And I was like, but this, që të sene kanë njerës në mu, bro. Se për shembull, pi stile, she was like, më më falë të pis diçka? Ta për shembull, po, qa, tani duke shumë straight, po, qa, po në thashë, this is me, edhe për që ta i bike kësa interesante, këtë nuk po muna me të spërthy, je shumë karakter të ke. Misterioz, qa i ku jam, që të një të pak e, të merë, që të bëj ty? A din se, edhe të që kjo e leke me, se di interesant, s'moj të thëmë të ke, as qka, nuk di të keme të spërthy në qka, je, a din të je shumë interesant si karakter. E për qëta, po bro, a gjithë për një me, po thjesht kisha pas qip shumë se, veç paktën për do kohë, unë e di që jena me një maraton, you can't stop, po bro, na prap nuk nalemi. Bro, edhe minimum mundohem me jep maksimum. Nuk rina, bro, ka njëherë edhe na merr gjumi. Po pse rrim çut? Nëse e menon, për mos me tik, Bro, te për kjo- mos me të... Te kjo pjesë, bro, you can't say nothing to us, bro. Seriozisht, Bro, me mish, bro. me shpirt, bro. Normal edhe për veti, po. Ja, bro, po dhe Ne, qysh unë- kena fillu, a bro. din, Unë personalisht, I feel like, për një me, du mi bo krenar, bro. Në atë aspektin që mundësia që më ka jap, bro, është ëndër për krejt. Se e di, apo din, është një mundësi e artë, bro, njerëz japin edhe lek, nashta me konë këto. E veç fakti që ata dy. They, I din, got me here, unë jam, qysh do të shkoj, bro, unë e kom e kon, jam që si person që Ti veç ke fitu. Forever. Ti veç ke fitu. Se të ulë, forever, po nuk e di çka bëhet. Senin, mundësin që ma kanë jep, respektin, tanat, forever grateful. Gjithë, për sa të kam shpirtin gjallë, si isha konë qëto nëse këta s'ma kishin jep mundësin. Apo den, po, prapë të sene janë që... Po, I can't, pasha zote, unë, a di se ka njerëz, bro, që i majnë men, që gjithmonë të isha, dhe inshallah më jep fugatin, qështu, qështu, qështu më bo, që veç me mujtë për shembull ja bo ka një dhurat pikë në tjera, a din. No, I think që të sene, I wanna, unë që t'ish për njerëz që më kanë bo mirë, apo nëse njerëz që më kanë jetë atë vetë. Po bre, me kanë gjithmonë falenderus atë se. Yes. At the end janë njerëz të connections e situatë që rrjet. Knaqin senet, dhe shpirtin, dhe senet që ja bën vetit, bro, po, një pa diku i gëzimin në fytyrë, e ti me kon shkaktari që pe gëzon. Këtë unë e thojsha, Ajo është diçka atë këtë që- kur falshim për pjesën e martesë, din gruaja e kështu. Po. Ti kur të mar... se, okej, përderisa jemi të ri, ke lidhje gjona kështu, it's not as serious sa martesa. Në Po. momentin që martohen, unë gjithmonë kam thonë, bro, like, unë e vetes ja heki, e ja jap personit tjetër, veç me i pa ta të lumtur, se mu ma të lumtur e mban me i pa ta të lumtur, se me ja bo vetes. Bro, e ushqen Shton shpirtin. jetin, pasha zotin po. Edhe s'përmenen kur, bro. S'pan. Bro, I just can't wait. Veç me pa my, një familjen teme, like, that's për mu për momentin që është. Bro, I miss them so much. Onda, po no, like, bro, a ti që menoj për shembull, I just wanna, like, jashtë, unë nashta, like, koncerte and stuff, and ata, like, proud and vacations and stuff, like, I wanna, bro, I wanna një pensionu, like, Se prindrit e mi, kur s'kan shkuar në vacation, ti pa tjetër për vesh Shqipëri. Po në asë pizza s'ka shku. Tu ja majt hallin. Tu. No, if you think it, no. Yeah. Bro, na, një pushim s'ka mund kur me bu pak. Like, I don't know. Nuk e. Kur, no, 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 unë nuk e di, për shembull, një pushim që kena mujtë me bo, the whole family, I don't know, nuk e di atë ndjesi, apo den. Now it's even more impossible, se ka ndodhur shumë gjona që. Po, uh, Mirëdita. Hey, Mirëdita. Do të thyrje. Jam bërë Po, like, bro, për shembull, për shkak të punës, se kështu që kena pas luftë kësi triva që s'ki mujtë kur milion vet, like, po dasht, mami, babi, motra me shku një herë, unë e vlau, bro, me 15-16 vjet, like, të bu punë që, I didn't, veç, like, I wanted to see them, I didn't, I'm gonna go, I don't care, I didn't, I'm gonna wake up early, I'm gonna do this and this, I didn't just, Veç me i pat atë kënaqjen, Yes. po edhe të du diçka për veten. Yes, apo den. Like taking time Normal, for we their enjoy- themselves. Normal, we enjoy të panone, mamën e babin me bo dhe budalla të tjera, apo den, amo, Tana, bro, I didn't, veç që shemë asha për sipër, like, just, veç mos me pas ata që edhe ku të vinë, mos me thonë për shembull, që kështu është like every detail, loud, se janë, bro, unë, he was the bigger one, po mu gjithmonë mu ka dash me lodh truni like a mommy, për ta, den, so, he was so, nuk po të thonë, Eddie vibes gangu, si, jo gangu, po, like, he has the nicest soul, bro, ever, apo den, po, Në gjithi mentaliteti, adin po për shembull, bro, në raport me mu, për ta u kon, ti e budalla, adin, vazhdo, ti, adin, sy ka duk, fix si kur Edi, për shembull, e ka një mentalitet ndryshe, Nashta është kundër shumë sene, po when he see me, adin, po ty të shkojnë o burra, adin, po Edhe ju unë duhet vllane o madh vlla, njëjtë se e kam. Ty të bojnë, adin, ose kur du me shti me vesh, nëse, po s'jam ti o vlla, po s'm shtin kësi sene. A mu vllai madh bua disim që e thot. Ose bro, adin, like, e prej, për shembull, kur dalim kështu, he feels proud, adin, me kon, adin, ha, afër me, pse për shembull, fola me qëta, qëta, ma bo një po të një këtë kështu. Adin, edhe pse nashta, s'po ti shumë e thonë, kena një raport tepër nice, po. No, but same with my brother, është më i madh, ai që a di që më thot. Nashta jashtë edhe veç e din njerëz çka thonë, I think, like, you know, of course, s'met kur gjo pa e di. Bro, tek e fundit na këtu, a di çush është puna që kanë njerëz në atë pjesë rrëfimi e gjëra kështu thon. Jo s'po ka thon, s'po ka po. Jashtë, unë po kështë, unë ka zotë, si tash, e di që kemi marrë vesh, a din që shtu që shtu e në sene. Amo, Mo vllai madh bua disim thot gjithmonë.